Një dit pas arrestimit të Aldo Hoxhës vjen një alibje fort nga familjarët e tij. I ati dhe ama 20-vjeçarit Neçmi dhe Bakusha Hoxha kanë bohuar për një report se në momentin kur ndodhi krimi rënd mbrëmjen e 7 gushtit në orën 19, i bëri Aldo Hoxha ndodhej në shtëpi. Unë bashkëshortja Ervini, djali i madh domethënë, edhe Aldo i vogli. Pra data 8. Aldo ishte atje. E lash aty dhe ka vajt bashkë me vllajin. Ke shtëpi e vllajt se vllai banon në një fshat tu. Cerkes. Pra thash, unë isha këtu, më shpi. Edhe nga ora 9, ose 9 gjysë, nështë, të kësaj date, dhe më thonë e mërkur data 8, të një më thash që Aldo është marrë në Cerkes. Pra, një orë, ose gjysë ore, pasi më kanë marrë mu këtu, në rrugë. Edhe jemi pa atje. Baba i Aldos pohon në mënyrë tyrpërë se nuk është djalë i tyre vrasës si Fat Bardatafës. Madje i thotë se policia ka ushtruar presion të madh psikologjik dhe dhunë fizike mbi 20-vjeçarin. Kërkova si t'i çojë avokat, jo, tha, nuk ashtu anë. Nuk e kanë pranuar. As avokatës si jo. Pra ai ka qenë gjithmonë në trysnim, në presion e agjentëve të policisë. Puna e kapeles, të shi si doli kapelja. Unë kapelin e kam këtu. Ndoshta që bëhet laf për këtë punë. Me gjithë edhe gjatë kontrolit, ku unë isha vetë prezent, e diskutuan këtë kapele. Ta marim, mës ta marim. Ai që drejtoj këtë operacion kontroli, tha jo, tha nuk... Kanë gjithë fije flok, si që thonë gazetat. Nese, televizorin kanë një gjuhë, djalim lahet në baje me peshirë, baje, e si ngeli fije flok si ka dvogla të shkurtra. Si për ironi të fatit, shtëpia e Aldo Hoxhës në dhët pak metra larg asaj të teze së viktimës Fat Bardatafaj. Ndërkohë shqiptare.com shkruan se Aldo Hoxha deri në orët e vona të mbrëmjes së të shtunës s'ka pranuar pas një moment autorsinë e krimit dhe nuk ka pranuar të bashkëpunoj me policinë. Gjithsesi, kjo e fundit ka thënë se prangosja është bërë pas verifikimeve dhe gjetjes së fakteve të konsultuara me laboratorin shkencor sa i takon grupit të gjakut dhe fijet së flokut të gjetur në trupin e viktimës.